Policia e Gjirokastrës në kuadër të operacionit të koduar me emrin Akulli ka sekuestruar mëngjesin e sejtës një sasi prej 321 kg kanabis në rrugën Gjirokastër të Belen. Nga hetimet para prake mësohet se lënda narkotike u sekuestrua në mjetin tip Range Rover me targa TR0962i, i cili drejtohej nga një iri nga Lazarati. Vurime policore bëjnë dije se mjeti me lëndë narkotike i shoqëruar nga dy autovetura ka mundur të thyej poshtë bllokun e policisë në vendin e quajtur Ujftot duke rizikuar jetën e efektiveve të pranishëm. Blute Gjirokastrës me njerë janë vënë ndjeket të tre mjetëve deri në fshatin e Luzatit, ku i riu nga Lazarati ka braktisur makinën kundodhej dhe lëndë narkotike, dhe më pasë është hedhur me not në anën tjetër të lumit vjos, duke i shpëtuar ndjeket se policisë. Ndërsa një nga mjetët shëgjurua se u gjeti braktisur në afërsitë të, të pelenës, në një koj që policia është vënd në kërkim të automjetit të tret. Nga etimet para bëhet me dje se është bërë i mundur identifikimi tret dhe returësve të automjetëve, të sirët janë nga fshati Lazarat, por për arsye etimore nuk bëhet i ditur identiteti i tyre ndërkohë sipas burimeve zyrtare në policinë e qytetit jugor për kapjen e të dyshuarve janë angazhuar edhe forca nga drejtoria e policisë e qarkut të Fierit dhe të Vlorës duke ngritur pas bllogjes në akset rrugore më kryesore